von Rasulullah alayhi salam me marrë njerën që mas shumë ti u knaq në këtë dunja. Kur nuk e ka pas problem as pasurin, as mundësin, këti ka pas. Është knaq me të mirat e dunjas krejt. Thëtë Muhammed alayhi salam me shti këto në gjehennem njëherë. Vesh me shti edhe me nëzirë. Edhe thuhet këtina, a e knaq në herë o rëbë? A ke pas në herë në të mirë? A ka kalu ka ti në herë në e mirë? Ka me thonë kur, ja rëbë. Hiqë, s'kom pa kur asë në të mirë. Por në qëtime dhe të nëzjerën në gjehennem, i haron këtë mirat. Thotë Muhammedi a.s. me marë një njëri që mas shumë ti ka pas bela, ka pas sprova, ka pas telashe, ka pas muja në dunja. Mas shumë ti ka pas jeka. Gjithmonë ka jek, ama o konë musliman. Edhe ka qëndru në din, me marë me shti në gjenë njëherë. Eshti në gjenët, veç eshti në nëzjerë. Edhe thuhet, a ke jek njëherë? A ke pas njëherë vështërsi? A ke pas njëherë diçka një problemi, ka me thonë kor? As një problem se këm pas kor. Pe aso i knasis që e përjetoj tash, i harron komplet ato që ka përjetu për i vështërsive. Që shka thonë Allahu Azogjel, me të vërtet shpia e ahiretit. Ajo është e gjallë, aty është gjallëria. E lusëm Allahu Azogjel, më në bo për i muslimanëve të mirë.